Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i Republikës së Kosovës është duke bërë përgatitjet për organizimin e zgjedhjeve të parakohshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës, që do të mbahen me 8 qershor 2014. Votuesit do të kenë mundësi që të informohen dhe të kontrollojnë të dhënat e tyre në lidhje me qendrat e tyre të votimit dhe zyrën e Komisionit Komunal të Zgjedhjeve në komunën e tyre, ose në webfaqen e KQZ-s. Qytetarët mund t'i drejtohen Komisionit Komunal të Zgjedhjeve, i cili do t'i ofrojë përgjigje në pyetjet si: nëse jeni të regjistruar në regjistrin civil dhe i keni mbushur 18 vjet deri në ditën e zgjedhjeve, atëherë ju keni drejt të votoni. Vizitoni Komisionin Komunal të Zgjedhjeve në komunën tuaj ose webfaqen e KQZ-s për të informuar se në cilën qendër të votimit ju mund të votoni. Për të ndryshuar qendrën e votimit brenda komunës tuaj, ju do të plotësoni një formular të thjeshtë me ndihmën e zyrtarit komunal të zgjedhjeve.